Këtu jemi në shtëpinë me qira të Gjergji dhe Vojsava Arapit. Një çift I cili dy ditë më parë është konfliktuar. Madje dhuna fizike dhe psikologjike ka shkuar deri aty sa Vojsava 39 vjeçare, bashkëshortja e Gjergjit dhe nëna e Pietrit dhe Elidonit të marrë rrugët e të shkojë të bëjë një denoncim të pazakon në polici. Pas dhunës, djali I saj I ka prerë flokët me një brisk që ka gjetur në shtëpi. Një skenë sa makabre, aq edhe dram familjare e cila ndodh në këtë banesë të varfër që ne shikojmë. Në fakt, Vojsava ka rrëfyer për News 24 të gjithë dramën e saj. Në orën 5 e kena lënë edhe kena arë këtu, të shpia këtu. Erdhëm këtu dhe filloi ajtu u grindë. Dhe muza, pëse së të gëtë drejtë, kërë të vje që unë ke për tregu, së ku ke qene, I sa shërburë, vërte të ote e punë, sa shkim të puna, shtatë, ka arë djali. Si erë djali, sa buri kështu kështu, sa mom I jota kështu, pëse mom, sa nuk e qenë të punë, për puni, sa shë mom kam qenë, jo, sa nuk e qenë të punë ti, sa babi, sa nuk, ka drejtë babi, si, sa shka drejtë babi, po, sa ka drejtë babi, sa. Që ti bëjmë, plisim në të minititin, që ti bëjmë. Do serim, sa në ta mysim vdek. Filoj këtu qatu për ti, mi herë sa do të hezim valë në kokë. Unë u të me rova fare. Pas taj, djali më goditi. Me se? Mi herë më shpullë, më rapa ka marrë një restel, dhe më kara kokës. E se unë më vëtëm për rria kështu, s'kisha që të bëja. Qa ti bëjmë, për vlesim një tjetin. I mi ti prej flokët. Me qa, me grëshërë s'kishim fare në. Mori një thikë. Se I këbuke, se I ka nuk bëri. Edhe mori djali I probikon dhe mori djali I hoqi flokët nga koka edhe I hodhin të vëllin. Ushtronte dhunë bashkëshorti jotë, kërshiteje? Po, disa herë, dhunë fizike dhe psikologike. Vetëm zotit, ja dedikoj jetën që jam gjallësat. Shenjat në këtë dhomë janë të qarta. Është televizori I cili është thyer nga inati dhe pas konfliktit që ka ndodhur në këtë banesë. Me këtë ristel këtu, ka ngritur dorë djali 17 vjeçar dhe ka qelluar nënën e tij. Nëna shprehet se nuk u di fal. Në fakt ajo kërkon mbrojtje, është e tmerruar pas gjithasaj situate shumë të rëndë që ka kaluar në këtë banesë ku jeton prej 2 muajsh me qira bashkë me familjen e saj.